Zotri kryetar, Kuvendi i Kosovës të premten do të debatoj për një rezolut për shqiptarët e Luginës Preshevës. Në atë rezolut janë të parapara disa pika trendit të ditës për të cilat do të debatohet në Kuvendin e Kosovës. Çka mendoni ju se sa do të përfitojnë shqiptarët e Luginës Preshevës nga kjo rezolut nëse arrin të aprovohet nga kuvendarët e Republikës Kosovës? Po, ne jemi të njoftuar me iniciativën të cilën ka marrë deputeti Lutfi Aziri, ku kanë përkrahur një numër i madh i deputetëve të Parlamentit të Kosovës rreth aprovimit të rezolutës e cila ka të bëjë me përmirësimin e gjendjes të shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Ne këtë iniciativë të deputetit, por edhe deputetëve tjerë kemi përshëndetur dhe shpresojmë se Parlamenti i Kosovës ditën e premte do të ratifikojë apo do të aprovojë një rezolutë e cila ka të bëjë me të drejtat e shqiptarëve të komunës së Bajnosit, Preshevës dhe Medvegjës, dhe do të jetë kjo rezolutë e cila obligon edhe qeverinë e Republikës Kosovës, por edhe Parlamentin edhe Ministrinë Përkatëse që kjo rezolutë në të ardhmen duhet të realizohet. Është fakt se normal Parlamenti i Kosovës nuk ka bërë shumë për shqiptarët e Luginës së Preshevës deri në këtë momente. Ne i kuptojmë problemet të cilët ka pasur Kosova, sidomos në pjesën veriore, por mendoj se ka ardhur koha që edhe Parlamenti i Republikës Kosovës ta aprovojë një rezolutë të tillë dhe të kujdeset më shumë për shqiptarët e komunave Buenos Preshevës. Njëra ndër pikat e kësaj rezolutës të cila është ndoshta edhe ndër më të ngjashme për shqiptarët e Luginës Preshevës është edhe, siç thuhet, suspendimi i taksës diskriminuese, pra taksë të cilën shqiptarët e Luginës duhet të paguajnë nga 20 euro. A mendoni se do të ketë sukses që shqiptarët në të ardhmen apo pas kësaj seance nuk do të paguajnë më këtë taksë? Është një temë cilën ju edhe shpesh e keni diskutuar me Sadiun edhe me kryeministrin e Republikës Shqipërisë Sali Berisha. Po, ne kemi biseduar shumë për këtë problem të cilën vesh viti i dytë është që kanë probleme qytetarët parashikojnë shqiptarë të tre komunave. Ne kemi biseduar me kryeministrin edhe të Shqipërisë edhe të Kosovës, por edhe me institucione tjera. Takimi i fundit ka qenë me ish-ministrin për zhvillim ekonomik të Republikës së Kosovës Besim Beqa. Premtime gjithmonë kemi pasur, por besoj se nëse aprovon një rezolutë të tillë Parlamenti i Kosovës, atëherë do të jetë i obligueshëm për gjithë institucionet e Kosovës të zbatojnë. Dhe unë besoj se përveç problemeve tjera të cilat kanë shqiptarët e kësaj ane, kanë edhe këtë problem që për të futur në Kosovë duhet të paguajnë një sigurim për vetura, mund të thënë më lesh një gjob për 20 euro dhe është për të përshëndetur ky akt i cili mirët nga parlamentarët e Republikës së Kosovës. Parlamentarët do të kërkojnë edhe hapjen e zyreve në Prishtinë dhe Gjilan për qytetarët e Preshevës, Bujanoqit dhe Medvegjës. A mendoni se këto zyre do të lehtësojnë kërkesat e shqiptarëve të Luginës sa i përket në drejtim të Republikës Kosovës? Po, gjithsesi japën rezultate dhe këto zyre, sa përket kësaj zyre në Prishtinë duhet jetë në kuadër të qeverisë Republikës e Kosovës, sepse ne kemi probleme shumë në aspektin si të arsimit, të kulturës dhe çështjeve tjera dhe besoj se personi që do të caktohet nga qeveria e Kosovës do të ketë për obligim që të jetë kontakt me pushtetet lokale të tre komunave për lehtësimin e problemeve të cilat i kanë qytetarët e Luginës së Preshevës. Sa i përket zyrës në Gjilan, për që do të jetë një zyrë lidhëse mes qeverisë Kosovës dhe pushteteve lokale këtu në Banos, Preshevë dhe Medvegjë, ka halë dhe derte edhe qytetarët e komunës Bajanosit, po ashtu edhe kryesisht të Masisit Bajanosit dhe Karadakut të Preshevës, të cilët përkohësisht jetojnë në rajonin e Gjilanit, me të cilët kanë probleme rreth identifikimit të dokumenteve, të cilët kanë probleme. Dhe shpresoj se kjo zyrë do të jetë po ashtu do të ketë ndikimin e vet, sidomos në qeverinë e Kosovës, që këto probleme të përditshëm, të cilët i kanë këta bashkëvendas tonë, të cilët jetojnë përkohësisht në Gjilan, por edhe në komuna tjera
me këtë zire do t'i lehtësohet të zgjidhen problemet e tyre.